të katërtin vit me radhë, Bashkësia Islame Ulqinit në bashkëpunim me shoqaton Isket nga Turqia shtroi iftarin tradicional për besimtarët e fesë islame në hotelin Mediterran. Në mesin e 700 personave përveç përfaqësuesve të Bashkësisë Islame të Malit të Zi dhe të Mexhlisit të Bashkësisë Islame të Ulqinit, të pranishëm ishin dhe përfaqësuesit të shoqatës turke, ambasadës së Turqisë në Mal të Zi, udhëhecit e pushtetit lokal, deputet dhe individ të tjerë. Dhe në këtë mënyrë konsiderohet si iftar i bashkimit, i solidaritetit dhe ndarjes së sofrës dhe begative me qytetarë të shumtë të shtresave të ndryshme. Përfaqësuesi i shoqatës Isket Saim Bahadir i falënderoi të gjithë të pranishmit dhe deklaroi që kjo shoqatë do të vazhdojë të kontribuojë në komunën e Ulqinit. Bildiğiniz üzere bizler Osmanlı'nın torunları olarak İsket diye bir derneğimiz var. Siz kardeşlerimize bir desteğimiz olsun maksadıyla burada bir okul çalışmasına girdik. Bu vesileyle sizlerle tanışmış olduk. Ne dohat to ne malzi kemi filluar projektin në shkollën e çdo dinë më e vështirë tan këto. Dhe kjo ky projekt ishte shkak i njohjes sonë. Osmanlı devletini bilen herkes biliyordur. 500 yıllık 600 yıllık hükümranlığı döneminde hep kardeşçe yaşamayı öne çıkartmış, hep kardeş olmayı dile getirmiş, insanların inancını rahat yaşamasını istemiş ve yaşaması için de ortam oluşturmuştur. Kuptohet se ne kemi trashëguar një traditë të bukur që nga Perëndria Osmane. Kjo traditë është ajo që përsëkon njëri tjetrin pa marrë parasysh fen apo gjuhën që flasin. Hiçbir zaman inancından dolayı, ırkından dolayı zulüm görmemiştir. Kurse si njerëzit më përpara nuk kanë pas kur farë zulumit, nuk kanë pa për shkak të besimit dhe pra fesë dhe gjuhës që kanë folur. Kryeimami Bashkësisë Islame të Ulqinit Ali Bardhi falenderoi të pranishmit dhe ato të cilët e kanë mundësuar këtë mbrëmje. Pra, siç jeni edhe të njoftuar, ky është iftari i katërt i shtruar nga Bashkësia Islame me donacion të shoqatës Isket nga Stambolli, shoqatë e cila një herë ndërton edhe medresen në fushën e Ulqinit, medresen për vajza. Si thash edhe më përpara, që 4 vjet tashmë është bërë traditë që qytetin tonë të shtrohet një iftar me një kapacitet prej 700 personash. Mendoj që besimtarët dhe qytetarët kanë dalë të kënaqur nga kjo. Dhe për çdo mangësi që kam mete, ju kërkojmë falje, në qovë se nuk kam rrit në një shërbim apo dish tjetër në vendin e duhur, por edhe një herit edhe donatorin e falenderoj për këte aktivitet mjaftë madhë për qytetin dhe besimtarët e vendit tonë. Reisi Bashkësisë Islame të Malit të Zi, Rifat Fejzi, ka thënë se agjërimi, iftari, solidariteti, përkushtimi e kujtimi i Zotit janë prej detyrave dhe përgjegjësive që kemi në këtë muaj të madh të Ramazanit, por edhe gjatë gjithë vitit. Mi se dakle približavamo 27. noći, odnosno noći Lejletul Kadra u kome je počela objava Kur'ana u mjesecu Ramazanu, a objava Kur'ana u mjesecu Ramazanu sa prvom rečenicom koja je glasila Ikre bismi rabbi kellezi halek, uči u ime gospodara tvoga koji stvara. Dakle, učenje, obrazovanje i nauka su prvi imperativi koje su muslimanima i prva objava koja je došla u Kur'anu Kerimu je bila imperativ obrazovanja, učenja, studiranja, izučavanja, istraživanja itd. Tako da je lijep primjer da se upravo u ovim blagim noćima okupljamo i da imamo večeras riječ, da ćemo relativno brzo završiti još jednu srednju školu u Ulcinu, u ovom slučaju žensku medresu. Vi znate da je medresa ušla u obrazovni sistem države Crne Gore. Naša medresa ima status gimnazije, ona je škola, srednja škola opšteg obrazovanja, i naša djeca upisuju sve fakultete u Crnoj Gori i van nje kao svršenici ostalih gimnazija u našoj zemlji.
Kryetari i komunës Ulqinit Loron Rekiç tha se iftari është bashkim për të gjithë agjëruesit në shenjë solidariteti dhe sakrifice. Jemi mbledh se anë për të gjithë pa marë parasysh se cilës fej i takojmë, e di që një pjesë ma madhe këtu ishtë e fesë islame, mirë po pa marë parasysh në jemi zemërgjanë dhe bashkëtesa jonë është e mirëfillt, por edhe muaj i agjerimit i Ramazanit është muaj ku duhet të tregojmë tolerancë ndaj njëri tjetrit, penes për mëkatet që i kemi bërë, tolerancë në jetë dhe në atë mënyrë që të vazhdojmë më së miri të jetojmë dhe bashkëtesën ta kemi gjithë të bashku dhe më të mirë. Një nga qëllimet kryesor të agjërimit të këtij muaji është edhe forcimi i unitetit, vëllazërisë dhe harmonisë mes njerëzve, e cila dukshëm shfaqet në shtrimin e sofrave të iftarëve.